në këtë lloj sistemi, kjo është arsyeja pse ai e ka frikët situatë, kjo është arsyeja pse zhduket, kjo është arsyeja pse burgoset brenda, vën ato hekura, vën ato zinxhir dhe dje patëm një drejtor të policisë bashkiake, i cili me 5-6 media të pranishme, përmendi fjalën na ka mbyll policia e shtetit brenda. Tash ju e dini çfarë do të thotë kur të mbyll policia e shtetit brenda? Po të rastën. Do të thotë që e ka i vendi tjetër. Pra, po ju flet ndërgjegja atyre, po kuptojnë se ku po shkon. Edhe ky një drejtor se ata drejtorët e tjerë. Freudian do ishte termi. Albin Kurti në një nga ato shigjetimet e lehta dhe të ëmbla ndaj Edi Ramës, në një intervistë të vetën i deklarat për media, tha që të vjedhësh popullin tënd është e turpshme dhe kriminale. Ta vjedhësh popullin tënd kur ky është i varfër është akoma dhe më keq, është praktikisht fundi i një qenie njerëzore. Sigurisht kjo aplikohet jo vetëm në kryeministri, shkon edhe më tej. Zonja Zhulali, nga thashë themet që po gëlojnë në për Tiranë, mbaroi politikisht, mbaroi juridikisht. Si e shifni kalvarin politik të zotit Veliaj në vitin e ardhshëm? A do të ketë ai probleme ligjore më shpejt apo politike? Pra më shpejt shkon SPAK-u në bashki apo Rama? Shiko, tani, zoti Veliaj ka dy përgjegjësi drejt për drejta. E para është përgjegjësia morale dhe politike që ka përpara qytetarëve. Përpara qytetarëve, veçanërisht përpara atyre që e kanë votuar, veçanërisht përpara atyre që ua ka vjedhur votën, ua ka rrëmbyer votën, por edhe përpara atyre që nuk e kanë votuar sepse e kanë ditur se çfarë monstre politike është. Këtë përgjegjësi ai nuk është se tregon ndonjë lëvizje reflektimi apo shenjë reflektimi se e ka brenda qenies tij politike, përkundrazi, është krejtësisht i pashqetësuar, por ne kemi parë të shqetësuar ndaj asaj që mund ta pres nga ana e përgjegjësisë ligjore. Mirë po, këtu kemi një edhe këtu shfaqet ajo çudia e regjimit të rilindjes. Përpara dy javësh, zoti Domani, kreu i SPAK-ut, publikoi një raport. Unë lexova atë raport dhe aty ai kishte zbërthyer skemën e vjedhjes në bashkinë e Tiranës. Ishte shumë interesant, ishte nga fillimi deri në fund. Qoftë skema e inceneratorit, qoftë skema e në përgjithësi e prokurimeve publike, qoftë skema e 5D-s, e shpjegonte në mënyrë shumë qartë. Pra nuk ishte asnjë dilemë SPAK se si vidhen fondet publike në Shqipëri dhe deri në çfik shkojnë. Çfarë mungon në këto dosje të SPAK? Mungon emra. Pra ne për shembull na del aty Bashkia e Tiranës. Mirë po, na del që Bashkia e Tiranës nuk ka kryebashkiak. Nuk përmendet emri Erjon Veliaj. Po si ka mundësi? Po nga kush drejtohet ky institucion? Na del kryeministria pa emër, pa kryeministër. Po ç'është ky shtet që paska drejtor, specialist, po nuk paska kryeministër, po nuk paska kryetar bashkie. Po kush i drejton këto institucione? Nuk i drejtojnë drejtorët, nuk i drejtojnë specialistët. Ka një kokë politike që merr përgjegjësinë e qeverisës së këtij vendi. Dhe në momentin që SPAK e heq kokën e qeverisës, atëherë ka zhbër veten e vet rreth parë, sepse tregon që nuk ka aftësi dhe nuk ka këlqet që të godas aty ku duhej, se për kohë u ndërtua SPAK. Po të ishte për drejtor specialist, institucionet ekzistonin. Prandaj u edhe promovua në këtë formë, pikërisht që të kishte guximin, por edhe profesionalizmin, sepse nuk është për të ecur me sy mbyllur dhe për të goditur kësheh në ndërnatën, po për të gjurmuar me dokumenta ata që shkelin ligjet dhe veçanërisht ata që mbajnë përgjegjësinë kryesore të qeverisjes. Ajo çfarë kemi parë deri tani është mungesa e emrit të kryeministrit, të kryetarit bashkisë. Mirë po, çfarë gjejmë me zë? Gjejmë emrin të kryetarit opozitës. Edhe SPAK-u, çuditërisht, mendon që Shqipëria ka që nga viti 2005 deri në vitin 2024 që qeverinset nga Sali Berisha. Dhe jo vetëm